Rrugët në vendin ton përgjaken shpeshherë nga aksidentet fatale. Makina që vëplasin me njëra tjetrën, makina që vëplasin bicikleta, motora, apo edhe vetë këmpësor, ngjarje të tilla ndodhin thuajse çdo ditë. Në muajin tetor u numëruan 8 aksidente rrugore me pasoja të rënda, 8 persona humbën jetën vetëm në Tiranë, dhe në shumicën e rasteve, faji është i këmpësorve. Sa shpesh është burim aksidenti një rast i tillë? Shumë shpesh. Thashë, në 8 aksidente që na ndodhin për muajin që kaloi, 4 i kishim jetë me këmpësor dhe në 4 rastet të faji ishte i këmpësor. Janë këta të fundit që me pakujdesin e tyre, neglizhencën dhe shpërfillin e rregullave të qarkullimit, kanë shkaktuar aksidentet rrugore e rritimisht, janë autor të vdekjes së tyre. Për shumë ne tashin nuk kemi përshkuar as 15 metra rrugë dhe kemi 2 qytetarë cilët kalojnë nga njëra anë e rrugës në anën tjetër dhe nuk respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor. Nuk respektojnë vizat e bardha, nuk respektojnë semaforin. Mjafton të ecësh me makinë në rrugët e Tiranës dhe do të shohësh persona që ecin për esap të tyre, pa e vrarë mendjen për rrezikun që u shkaktohet nga ecja e tyre kaotike në mes të rrugës, duke mos respektuar asnjë rregull të qarkullimit rrugor. Nuk kemi më tepër se 10 sekonda që rrimë dhe ne pam 4 qytetarë cilët të katërt në kryqëzim në trajtime ndryshme dhe asnjë nuk kaloi vizat e bardha. Nuk e mendojnë dy herë kalimin e rrugës nga njëra anë në tjetrën duke dalë para makinave, as prindërit që nuk rambajnë fëmijë. E pak metra më tutje ndodhet semafori, por kjo nuk u thot asgjë këmbësorëve shqiptar. Kaloj me sukses rrugën apo? Po, patjetër kaloj me sukses, fal trafikut që ishte ndaluar në atë moment. Po ju e si që shimë edhe vetë, këtu nuk është një distancë e madhe, do në pas 30-20 metra nga stacioni ose vëndi ku kaloj qytetare me vizat e bardha, dhe prapë këtu vizat e bardha nuk respektohen, ose sinjalistika semaforit nuk respektohet. Edhe pse kodi rrugor parashikon në gjop për këmbësorët që nuk respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, kjo duke se është e pamundur të realizohet. Sipas Asramës, do duhet që çdo 10 metër të vijë një efektiv. E si mjeti vetëm për të parandaluar këtë fenomen e për të mësuar qytetarët të duan jetën e tyre, mbeten fushatat sensibilizuese. Një e tillë është në projekt nga Ministria e Brendshme.